ku është vizioni i një çifti musliman? Është po ta mendosh, po ty ish pak thell, nxjerr shumë xhevajire perla nga mendimet që të sjell Kurani famlar. Deri ku shkon? Deri ku është vizioni? Deri ku është emocioni? Inna ashabel gjennetil jau me fi shugullim fakihum. Në sure Jasin, zemrën e Kur'anit, ka i citat aty, ka i ajet aty që nuk mund t'ikin nga vëmëndja e njeri u të menqur. Dhe të regon aty për gjennetin në një pjesë të saj, në sure shumë dimensionale të regimeve të sures Jasin, është, janë 2-3 ajet ato, po shkëlqejnë ato për njeri u në vizionar. Komentusit e Kur'anit shumë kanë komentu për të, ka thonë, inna ashabel gjennetil jau me fi shugullin fakihun, sa banorët e gjennetit sa në knajsi të mëdhaja janë këto çaste. Ka shpjeguar madhi Zot se për atë s'ka dimension kohë, po shpjegon për gjennetin tashmë, sikur ajo ka ndodhur. Sa në këtë ditë më ato të gjennetit po kënaqen pafund. Ato dhe bashortet e tyre në hije të përhershme janë të shtrirë në knajsi. Do të thonë, vizioni i një familje, pra bashorti dhe bashorti nuk ndahen me vdekjen. Vizioni i tyre është bashkë në xhenet. Do të thonë është par pak më thellë. Duhet të harxhojnë gjitha energjitë, të gjitha kapacitetet që të qëndroj familja, sa e nuk është e përkohshme, është e përjetshme, e bashorte që kanë krah. Thotë Zoti, më qofse mbyllet jeta bashkë, nuk kalon divorc, jeni në xhenet përjetësisht. Pra imagjino që nuk është çështje lehtë, është ideja do kalojmë përjetësisht apo do ndahemi në këtë botë. Jo vrasja, s'ka alternativë vrasja, ajo është viza kuqe që skalohet. Po ka vetëm dy alternativa: familje shëndosh me dashurinë si themel, apo për arsye nga më të ndryshmet mund vinë divorc, por nuk je më përjetësin gjenet bashkë. Do të thonë, ka një avancim, ka një kuptim. A ka familje me diktaturë, a është burri diktator? A ke lexuar ti ndonjë tekst ku thonë që apo foli burri s'fol dot gruaja, kështu thot Islami? Jo, s'është kështu. Ai shumë doni madhi Zot dialog. Ai shumë doni madhi Zot konsult, sa ka thon. Dëgjoje këtë dhe kjo përfshin gjithë pasaj. Ka thon për një çështje as të vogël, po as të madhe, mesatare. Ka thon për gjithdhënien. Kur lind fëmia, nëna i jep qumësht. Ka thon nëse bjen dakord bashorti me bashorten ta ushqejnë me qumësht 2 vjet, atëherë ajo le të jetë ashtu. Dhe kanë thon ulema, dietarët, kompetentët e islamit, jo këto të internetit, jo. Jo këto faqet që zdien, thot jam islame, udha islame, edhe Zoti e di se kush e ka hapat faqe. Po Kur'ani famlart, ulemat, kompetent, kanë vol, kanë thonë, kur kërkon Zoti për gjithdhënien, për qumshin që jepet fëmis, që maksimumi është 2 vjetë. Kur thot këtu, Zoti i gjithësis, kur ato konsultohen dhe bin dakord për këte për 2 vjetë, ashtu le tjetë, po për çështje më madhore tjetës. Ky ajet e shun diktaturën familjare. Ky ajet sjell konsultën familjare, këshillimin familjar, kur për çështjen e qumshit që të jepet fëmijës që të rritet me të, duhet konsult, po për çështje më të mëdha. Ky ajet është anti-diktaturë familjare. Po e Kuranit,